Ditën e djeshme, DJ Dax ka festuar 32 vjetorin e lindjes. Ai ka publikuar një foto me djalin e tij e gjithashtu duket se ka festuar me familjen. Por ajo që vëmë re në postimet e tij në Instagram është mungesa e Angel. Ajo jo vetëm që s'është në foto, por nuk ka bërë asnjë urim si çdo vit. Nuk dihet nëse çifti po kalon krizë apo është thjesht loj për të ngatruar mediat.